Restoranti dhe marketi Shevo Femi. Restoranti Shevo Femi që gjendet në fshatin Likov me sallë madhështore me kapacitet me mbi 400 mysafir ju ofron kushte ideale për darsmën apo gazmendet tuaja familjare. Restoranti Shevo Femi ofron menu të begatshme me lloj-lloj parahaje, dark, sallat prej nga më të ndryshmet, si dhe pije pa kufi dhe atë me çmime ekstra të lira. Ndërkaqin e marketin Shevo Femi mund të furnizojnë me artikuj të ndryshëm ushqimore higjienik.